Pikë në kufitare në Merdar. E për këtë çështje tani e kemi në një lidhje të drejtë për drejtë nga komuna e Podujevës gazetarën tonë Nexhmie Hyseni. Përshëndetje Nexhmie, nëse po dëgjohemi po e kaloj me një linjën tek ti. Po, përshëndetje Flaka për ju dhe gjithë shikuesit e emisionit direkt, pra si që përmendë edhe ti, përveç tre zyrtarve që janë kidnapuar sot nga policia e Serbisë, dje gjatë ditës, pra në pikën kufitare në Merdar ka pas arrestim edhe të disa qytetarve të komunës Podujevës. Për detajet të tjera, si që të edhe ti, jemi këtu në komunën e Podujevës, ku do të flasim me zëdhënësin e komunës Podujevës, Fatri Zhitia. Zotri Zhitia, fillimisht faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje për juve, s'ka përse. Atëherë, kemi informacion se janë 7 qytetarë të Podujevës që janë arrestuar në pikën kufitare në Merdare. Cilat informacione i keni ju në fakt? Atër se pas informata zyrtare që i kemi nga raporti policis, i kemi 3 qytetarë të arrestuar dje në pikën kufitare këtu në Merdar, ndërsa në media është raportuar edhe për arrestimin e 4 qytetarëve të tjerë, të cilët janë arrestuar së gjatë ditës, e për të cilët e ndë nuk kemi ndonjë informatë zyrtare, por vetëm është raportuar në media. Zotri Zhitia, përveç informacioneve zyrtare, keni pas ndonjë kontakte edhe me familjarët e këtyre personave që janë arrestuar? Së gjatë ditës, kryetari komunës i ka kontaktuar edhe familjarët e 3 qytetarëve nga Podujeva të cilët janë arrestuar në pikën kufitare dhe ka marrë informata më të rëndësishme për shkaqet dhe motivet të cilat kanë dërguar që ata të arrestohen. Ata nuk i din arsyet për çka janë arrestuar, për vetë se kjo mund të jetë edhe si lloj formë e hakmarrjes në karshi situatës e cila po ndodhet në veri të vendit. Atëherë keni ndonjë informacion të ri, të themi ashtu, nëse janë liruar këta qytetarë të komunës të Podujevës? Sipas informatave që kemi pranuar nga familjarët e 3 qytetarëve nga Podujeva të cilët janë arrestuar, se aty është shqiptuar masa e paraburgimit për 48 orë dhe po presin pasi përfundoj kjo masa e paraburgimit si do të zhvillohet ky proces dhe më pas edhe të ndërmirën hapat e nevojshëm. Kryetari Bulliçi ka bërë një reagim në rrjetin e tij social në Facebook duke kërkuar nga institucionet e Kosovës që të bëjnë çmos duke ngritur si çështje që sa më parë këta qytetarë të lirohen dhe të kthehen në shtëpitë e tyre. Atëherë, zotë Zhitia, faleminderit shumë edhe njëherë për kohën. Faleminderit edhe juve. Atëherë, Flaka, ishim në lidhje direkte pra me zëdhënësin e komunës Podujevës, Fatri Zhitia, ku dha detaje rreth arrestimit të këtyre personave në pikën kufitare në Merdare. Në fakt, si që tha edhe zëdhënësi, nuk janë 7 persona si që është raportuar, por 3 si që edhe e konfirmoj kërë zyrtarisht. Atëherë, ndryshe, qeveria e Kosovës sot ka marrë vendim në fakt që të ndaloj të gjitha mallrat që importohen nga Serbia. Nëse nuk keni ndonjë pyetje tjetër, atëherë po e kaloj linjën tek ju. Faleminderit Nexhmie për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe gjitha informacionet të cilat i ndatë me ni. Edhe një lajm tjetër i fundit, shikojë së nderuar, një njoftim nga Ministria e Punëve të Jashtme e Republikës